Bora I dedikon tatuazh Donaldit. Moderatori e njohur Bora Zemani ndodhet me pushime në Turqi. Ajo ka ndarë vazhdimisht foto nga momentet e relaksit, mirë po tek imazhet më të fundit vëmendjen e ka marrë tatuazhi më I ri I moderatores. E veshur me rroba plazhi, ndjekësve nuk u ka shpëtuar tatuazhi abstrakt I saj dhe e kanë lidhur menjëherë me Donaldin. Pasi ky I fundit para publikimit të këngës së tij, e cila është dedikim për moderatoren, publikoi në Instagram disa foto me veprat abstrakte të Picassos. Gjithashtu ai publikoi dhe një video pa komo par ku ndodhej në një studio tatuazhesh.